përqindje të lartë të asaj se sa kanë dëgjuar njerëzit për hipertensionin ose shtypjen e lartë të gjakut, mirë po siç mund të shikoni vetëm 20% e tyre din rreth komplikimeve që mund të sjellë hipertensioni, siç është goditja në tru, infarkti miokardit ose komplikime të tjera, veshkat e tjerë. Për sa i përket qëndrimeve rreth hipertensionit, 60% e të intervistuarve ndjejnë si konfident se si din të reagojnë në rast se kanë shtypje të lartë të gjakut. 22% thonë që kanë informacione të mjaftueshme për hipertensionin, ndërsa 90% kanë shprehur gatishmërinë për t'u informuar më tej rreth hipertensionit. Tani kaloj në një kapitull tjetër që ka të bëjë me shprehjet e popullatës rreth kërkimit të shërbimit shëndetësor. Në pyetje nëse ndonjë nga anëtarët e familjes nuk ndjehet mirë ose shfaqen simptomat e sëmundjes, kur kërkohet ndihma, domethënë mjekësore, është me një herë atë ditë apo në ditët në vijim, domethënë kemi këto gjëqe. Popullata shqiptare është më e prirur që të kërkojë në po të njëjtën ditë, por jo në përqindjen e kënaqshme dhe shkon diku vetëm rreth 60%, por derisa kjo përqindje e kërkimit të ndihmës mjekësore po atë ditë kur ndjen simptomat e sëmundjes, ose nuk ndjehet mirë në përgjithësi, domethënë i kërkon akoma më pak. Kemi gjithashtu edhe një trend apo një lidhje midis nivelit të arsimimit, që do të thotë sa më i arsimuar të jetë personi në fjalë, aq më shpejt kërkon trajtim mjekësor nëse nuk ndjehet mirë. Ky slajd tregon për llojet e shërbimeve të shfrytëzuara nga popullata në këto 12 komuna. Në pyetjen çfarë lloj shërbimesh keni shfrytëzuar kur keni patur nevojë të vizitoni tek mjeku, domethënë shumica dërmuese, 77.3% kanë kërkuar shërbime në sektorin publik shëndetësor, përderisa vetëm 16.8% kanë kërkuar shërbime në atë privat. Kërkimi i shërbimit shëndetësor tani lidhur me pyetjen në fakt, kënaqëmëria e pacientëve për shërbimet e ofruara, në pyetjen se sa të kënaqur keni qenë gjatë marrjes së shërbimeve në qendrat e mjekësisë familjare, këtu i drejtohemi domethënë të gjitha qendrës kryesore të mjekësisë familjare, qendrës mjekësisë familjare dhe ambulantës, sa të kënaqur kanë qenë gjatë marrjes së vizitës. Kjo është gjëqja apo rezultati. Domethënë shumë të kënaqur janë deklaruar vetëm 10%. Disi të kënaqur janë deklaruar 46%, disi të pakënaqur janë 23% dhe shumë të pakënaqur janë 17%, por derisa 4% nuk janë deklaruar rreth kësaj teme. Dhe arsyet më të shpeshta pse kanë shprehur pakënaqëmërinë e tyre ose cilat kanë qenë pengesat, ankesat e tyre gjatë vizitës ose marrjes së shërbimeve shëndetësore, siç mund ta shikoni nga grafikoni, dominon pikërisht mungesa e medikamenteve, e cila më pas pasohet nga mungesa e stafit shëndetësor gjatë orarit të punës, mungesa e pajisjeve të ndryshme, jo të qenit, si të them, aq të sjellshëm dhe me popullatën, kur ata marrin shërbime e të tjera. Për sa i përket pjesës rreth njohurive për të drejtat e pacientëve, domethënë, pyetjes a keni dëgjuar ndonjëherë për të drejtat e pacientit në Kosovë, pozitivisht janë përgjigjur vetëm 44%, dhe nga pjesa tjetër e raportit që kemi aty, domethënë shumica e kësaj përqindje, pavarësisht që është e tillë, nuk i din të gjitha, i referohet pikërisht njohjes së 1 ose 2 të drejtave të pacientit kur qasen në shërbime shëndetësore, ndërsa 47.1% nuk dinin fare për këto të drejta. Cilat janë kanalet e komunikimit, ka qenë njëra prej çështjeve që është qyrtuar gjatë këtij studimi. Është vërejtur se njëra prej kanaleve kryesore të komunikimit ose marrjeve të njohurive rreth çështjeve shëndetësore janë pikërisht mjekët dhe infermierët. Të tjerat kanë qenë më pas televizioni, interneti dhe fqinjët ose dikush tjetër në afërsitë në familje.
Për sa i përket rezultateve të hulumtimit cilësor, do më thënë këto më tepër kanë të bëjnë me qëndrimet dhe praktikat rreth. Jemi goxha mbrapa me kohën, nëse gjysore kaloj? Jemi një agjendë më shumë mbrapa. Do i bëj më shumë. Nëse keni mundësi, nëse e shihni se diçka mund të kaloni, faleminderit. Do më thënë konkluzione që janë njohurie lartë për sëmundje qongjise, por njohurie pak për faktorët të rrezikut, shenjat e hershme dhe masat parandaluese, konsumimi i lartë i sheqerit dhe kripës tek popullata, një pjesë e madhe e popullatës nuk bën aktivitete të mjaftueshme e tjerë. Në bazë të këtyre konkluzioneve kanë dalë dhe rekomandimet dhe janë realizuar ndërhyrjet, siç janë ngritja e vetdijes, veçanërisht te komunitetet roma, shkali dhe egjiptian për faktorët e rrezikut, shenjat e hershme dhe masat parandaluese, informimi i popullatës për problemet e ndërlidhura me sëmundje qongjise përmes profesionistëve shëndetësor, informimi i popullatës për rëndësinë e dietës së shëndetshme dhe aktivitetit fizik, ngriqja e vetdijes rreth rëndësisë së kërkimit të trajtimit mjekësor për rastet kur personat kanë sëmundje qongjise dhe ofrimi i mbështetjes për qendrat e mjekësisë familjare të rrisin cilësinë e shërbimeve të tyre, kujdesin ndaj klientit dhe të respektojnë më shumë të drejtat e pacientit. Pra në kuadër të gjitha këtyre rekomandimeve janë hartuar dhe intervenime përkatëse të cilët janë realizuar në këtë 3 vjeçar në kuadër të këtij projekti. Çka dua të them, domethënë është paraparë që në fillim të vitit të ardhshëm ky lloj studimi të përsëritet me qëllim për të dëshmuar ndryshimet pozitive të cilët mund të kenë ardhur si pasojë intervenimeve të projektit, si dhe të shërbejë si një baseline apo një pasqyrë bazë e situatës aktuale në komunat e reja që pritet të jenë pjesë përbërëse e këtij projekti. Ju faleminderit. Doktoresh, faleminderit shumë për prezantimin e shkëlqyeshëm, kërkoj falje për ndërhyrjen që është jo nga faji juaj, po nga faji jon, për shkak se jemi fiks 35-40 minuta, 40 minuta jemi me vonesë me agjendën, kurse drekën e kemi para parë në ora 1, e kemi para parë 1, 2, 3, 4, 5, 6 prezantime, të cilat duhet me i përmbledh për 25 minuta. Andaj po, atëherë për diskutime, pyetje ju lutem pilojmë për në fund. Vazhdojmë me prezantimin e radhës mësim nga gabimet në neuroradiologji, një vështrim që gjithë përfshirës doktor Ilir Ahmet Gjekaj. Atëherë, ja japim fjalën doktor Ilir Ahmet Gjekaj, i cili shpresoj na e përmbledh prezantimin për 10 minuta. Të ndëndruar anëtarë të panelit, ndëruar kolegë, lojmë i mirë nga onër se do t'jem shumë i shkurtë se sa para folësit e tjerë, para me, por lojmë ju i mirë se do të diskutojmë pak rreth gabimeve që mund t'i bëjmë në neuroradiologji. Si vë kjo? Po shka me këtu. Atër gabime diagnostike shpesh shkaktojnë dëmtimet e pacientit që mund të jenë edhe të rënda. Marë parasysh që në kontribut të madh në diagnostikën ka dhe radiologjia, atër kontributi radiologëve është i konsiderueshëm në këto gabime, sepse diagnozat bazohen shpesh në diagnozën radiologjike, që ndodh shpesh në Kosovë. Gabimet mund të rrisin vdekshmërinë, smurshmërinë, mund të rrisin kohëzgjatin e qëndrimit në spital dhe sigurisht edhe kostun e panevojshme të shtesë të shërimit. Nga publikimet
që mund të gjej në internet. Të gjithë këto publikime bazohen në një statistike cila thotë se 1 miliard studime radiologjike kryen në të gjithë botën çdo vit me një shkallë të gabimeve prej 4%, që do të rezultojë pra me rreth 40 milion gabime radiologjike çdo vit. Studiuesit e këtyre gabimeve kanë propozuar sisteme të ndryshme për klasifikimin e tyre, që përfshin perceptimin, interpretimin, komunikimin dhe faktorët teknik. Do të thotë faktorët e gjendjes teknike të aparaturës radiologjike. Ne do t'i shqyrtojmë vetëm 2 grupa, ato kognitive dhe perceptive. Disa janë gjendjet fiziologjike dhe patologjike në neuroradiologji që më së shpeshti janë grack për gabimet që përfshin kalsifikatet, pseudofrakturat, zgjimi i hapësirave subarachnoidale, subdurale, epidurale, anomalitë e sistemit vaskular, anomalitë e sistemit ventrikular, lezionet intrakraniale ose pseudolesionet dhe në fund sigurisht urgjenca në neuroradiologji, ku edhe më së shumti shkaktohen gabime, gjenerohen gabime radiologjike. Gabimet kognitive, pavarësisht nivelit të njëjtë të trajnimit, 2 radiolog mund të kenë njohuri të ndryshme dhe mund të jenë të prirë për interpretime të ndryshme të imazherisë së njëjtë. Një gjendje patologjike e cila çuditërisht vazhdon të përsëritet dhe të interpretohet, të keq interpretohet si hemoragji intracerebrale nga kolegët zakonisht më të rinj, janë kalsifikatet simetrike dhe bilaterale në ganglionet bazale, të cilat janë karakteristike e moshave të shtyra dhe kursesi e moshave të reja, përderisa një hiperdensitet unilateral në ganglionet bazale çdo herë do të thotë një mundësi e madhe e një hemorragjie intracerebrale dhe duhet vazhdohet me procedurat të tjera të verifikimit të gjendjes. Një gabim tjetër i cili shpesh ndodh në interpretime janë edhe hapësirat perivaskulare apo Virchow-Robin spaces, të cilat keq interpretohen si lakuna ischemike, sa në fotografi kemi një pacient të moshës së re, i cili në tomografit kompjuterizuar interpretohet si lakuna ischemike dhe marr parasysh që lakunat ischemike nuk janë patologji të zakonshme në moshën e re, atë duhet të mendohet sigurisht në hapësirat perivaskulare që janë gjetje normale, gjetje pa domethënie klinike. Prezentimet në rezonancë magnetike sigurisht e sqarojnë këtë gjendje me hipersinjalin T2, hiposinjalin T1, po hiposinjalin në flerë. Hipotensioni intrakranial është një gjendje patologjike e cila fatkeqësisht shumë shpesh kalon pa u vretur fare dhe është një shkaktare e madhe kokdhimbjeve të përditshme e cila mund të jetë primare apo spontane dhe sekundare apo iatrogene shkaktuar nga funksionet lumbare apo traumat apo ndërhyrjet kirurgjike. Hipotensioni intrakranial i primar, do të thotë spontan, ka një etologji jo të qartë dhe siç e dini, kolegët radiolog shpesh na vinë pacient me kokdhimbje dhe shpesh i shkruajmë raportet në kufit normales, pa i analizuar më detajisht dhe sigurisht që çdo kokdhimbje nëse nuk gjejmë në diçka në ekzaminime nuk do të thotë obligativisht një migren. Kështu që duhet të jemi shumë të kujdesshëm në këto gjendje të kokdhimbjeve. Në imazhet e prezantuara
nuk dhja muna me një mouse këtu. Pra janë disa karakteristika në rezonancë magnetike të cilat nuk duhet të i kalojnë, të cilat nuk duhet të mbesin të pavretura nga radiolog, që të vijen në konkludim të një hipotensioni intrakranial. Dhe ato janë trashja, nuk di sa po mund të më vrej, trashja e durës në sekvencat native. Effuzioni subdural, rritja apo edema e hipofizës, sigurisht përforcimi patologjik i durës, të përshihet edhe i tentoriumit, zgjerimi i hapësirave venoze, në këtë rast një ekspandim i sinusit sagittal superior, sinusit confluens. Gabimet perceptuale janë gabimet të cilat vinë për shkak të dobësisë së shqisës së të pamunit tek njeriu. Radiologët e dinë se ka rreth 4.000 njësi Hunsfeld në tomografit kompjuterizume, që do të thotë rreth 4.000 nuancat të ngjyrës gri, nëse marrim parasysh se nuk ekziston një e zezë absolute apo një e bardhë absolute. Aftësia e syrit, e organit të pamunit të njeriu, mund të perceptoj vetëm 25 dhe në 30 nuancat të ngjyrës gri. Për këtë arsye na shpesh në tomografit kompjuterizume edhe kur ti interpretojmë ato, ju lexoni se në këtë dritarën kockore, apo në dritarën mushkëlore, apo në dritarën parenkimale e tjera. Për arsye se teknikisht afrohemi tek ato 25-30 nuanca të ngjyrës gri të cilat na mund t'i perceptojmë. Por ka edhe fenomene të tjera, siç është fenomeni i kontrastit dhe efektet të sfondit. Nëse i shiqoni fotografinë më poshtë, ju mund të vreni se katrorët në qendër kanë nuanca të ndryshme të ngjyrës gri. Për kthyer kjo në tomografit kompjuterizume kanë densitete të ndryshme. Mirë, po, nëse këtë sfondin e eliminojmë, atë del se ngjyra gri, nuanca e ngjyrës gri është e njëjtë në të gjitha katrorët qendrore. Kjo bën që në tomografit kompjuterizume ne t'i shohim këto fenomene dhe nëse nuk i dim, nuk i kemi studiu këtë fenomen, ne mund të gabojmë lehtësisht në interpretimin e patologjive të ndryshme, gjë e cila ndodh jo rrallë. Njëra është gjendja e focal sparing, ose kursimi i korteksit nga një iskemi, e cila do të thotë masa kortikale normale në sfondin e një hipodensiteti të iskemisë jep përshtypje në një hemorragjie ose një komplikimi hemorragjik të iskemisë dhe nëse nuk e kemi parasysh fenomenin për të cilin folem, ne mund ta interpretojmë si të tillë dhe sigurisht se nuk do të komplikon tretmanin e pacientit. Këtu vlerë të madhe ka matja e densitetit, përpara keni matjen e densitetit në një infarkt të tillë, në një iskemi të tillë multifokale, ku në të gjitha matjet praktikisht masa kortikale ka vlera normale densitometrike. Pseudohemorragjia subarachnoidale akute, apo më mirë më thonë, shenja e pseudohemorragjisë subarachnoidale. Fatkeqësisht është një gjendje e cila shumë shpesh interpretohet si hemorragji subarachnoidale. Vetëm në 3 muajt e fundit, nëse s'gaboj, janë 4 raste të interpretuara si hemorragji subarachnoidale. Dhe përkundër faktit që ne i reinterpretojmë dhe ndoshta e përmirësojmë gabimin në reinterpretim, insistimi i kolegëve të lamive të tjera në veçanti neurokirurgjisë, insistojnë që të bëhet një angiografi, pastaj insistojnë që të bëhet edhe një CT angiografi tjetër dhe kështu me radhë, gjë e cila shkon në dëm të pacientit gjatë gjithë kohës.
Dyshimet falsë pozitive për hemorragji akute subarachnoidale për herë të parë i përshkruan Spiegel me bashkëpunëtorët në vitin 1986, ndërsa tek në vitin 1998 futet si terminologji në neuroradiologji. Shenjat imazherike të pseudohemorragjisë subarachnoidale mendohet se vijnë nga shlyera apo sheshitja e cistenave bazale dhe hapësirave subarachnoidale e shoqëruar me obstruksion të strukturave venoze dhe me hipoatenuim të parenkhimit strunore në afërsi, do të thonë me zbritjen e densitetit të parenkhimit strunore, duke rritur kushtu ndryshimin e kontrastit në mes të strukturave. Ka disa patologji të cilat mund ta japin këtë shenjë të pseudohemorragjisë subarachnoidale. Rastet tona që janë gabuar, sinqerisht të them, kanë të bëjnë vetëm me iskemit hipoksike apo anoksike të shkaktuar nga arresti kardiak, ndërsa njëri prej rasteve është i shkaktuar nga iskemia hipoglikemike. Kjo është pra gjendja në të cilën pikërisht fenomeni i sfondit mund të shkaktoj që ne të interpretojmë një hemorragji subarachnoidale të paqen në vend të një edeme generalizuar trunore, e cila në këtë rast është një rast të një pacient të moshës mesatare me arrest kardiak. Në fazën e hershme të ekzaminimit çdo herë këta pacientë rezultojnë me imazheri me tomografi të kompjuterizuar në kufi të normales. Për arsye se në fazën e hershme ndodh vetëm edema citotoksike, kryesisht kortikale, dhe atenuimi nuk zbret sa të bëjë një kontrast të strukturave mes veti. Kjo gjendje shfaqet edhe më vonë. Nësa të hemorragjia subarachnoidale, çdo herë ne kemi një prezencë në gjakut në hapësirat subarachnoidale. Si të zvoglohen gabimet në neuroradiologji? Gabimet në diagnostikën neuroradiologjike mund të paksohen me ngritje të njohurive individuale, po ashtu edhe ekipore, të stafit, përmirësimin e kushteve të punës. Qa mendoj këtu me përmirësimin e kushteve të punës? Monitorët të cilët ne i përdorim për interpretimin e imazherisë, kryesisht në vendet tona të punës, janë monitorë të thjeshtë të kompjuterëve të cilët nuk kanë rezolucionin e duhur për të interpretuar. Programet të cilat zakonisht vetë ne i downloadojmë dhe nuk kemi fala, sigurisht nuk kemi një PAX, nuk kemi një arkhivim digital të imazherisë, nuk kemi rrjedhimisht nuk kemi monitor profesional që të na ndihmojnë në diagnostikimin më të saktë. Interpretimi dyfisht. Unë mendoj se interpretimi dyfisht është një ide shumë e mirë, në veçanti në Kosovë, në perëndim në institucionet perëndimore, në disa prej tyre e kanë instalu këtë sistemin e interpretimit të dyfisht, dhe nëse ata kanë instalu, pse mos ta instalojmë edhe ne? Pse mos të fillojmë edhe ne me këtë interpretim të dyfisht, i cili mund bëhet në mënyrë shumë diskrete ose në mënyrë shumë kolegiale, që një mbikëqyrës i imazherisë neuroradiologjike e shiqon interpretimin e kolegut dhe jap mendimin e vet nëse nuk është pajtim. Është i kolegut që ka interpretuar ta merr atë mendim si përmirësim apo ta lë ashtu se si ka qenë interpretimi. Servicimi i rregullt i aparaturave. Ne jemi dëshmitar të aparaturave të vjetruara, të dalën nga kalibrimi, të mos servisuara mirë, në veçanti në neurologji, në CT-n e neurologjik që kemi punu me vite, pak me dhun nga menaxhimi, të tërheq vetën se ka shumë artefakt, është e pamundur të interpretohet dhe sigurisht janë gjeneru gabime të shumta. Takimet e rregulla të neuroradiologëve me klinicistët, apo të radiologëve me klinicistët, gjë e cila nuk ndodh. Fillon një takim i rregullt, zgjat një muaj, pastaj ndërprehet, nuk e di për çfarë arsye, etj. Para ekzaminimit, anamneza është me vlerë shumë të madhe, gjë të cilën rrollë bëjmë. Faktori i rëndësishëm është edhe prania
e radiologët në hapësirat e ekzaminimit. Kemi filluar të interpretojmë vetëm në distancë. Doktor Ilir, nëse ka mundësi vetëm telegrafikisht lutem. Arsyeja kryesore që na detyron të studiojmë gabimet në konkluzion, gabimet mjekësore është të përpiqemi të parandalojmë ato. Identifikimi I gabimeve diagnostike në mundëson zvoglimin e tyre nëse kemi mësuar nga to. Një diagnoze gabuar apo çfarë do forme tjetër e gabimit për radiologun mund të jenë momente të vështira, por në anën tjetër këto gabime paraqesin edhe një mundësi të mirë për të mësuar nga to dhe për të mos I përsëritur të njëjtat. Mësimi nga gabimet kërkon një vetvlerësim kritik të praktikës sonë dhe vendosmërinë e aplikimin e ndryshimeve të domosdoshme me qëllim të ngritjes së nivelit të performancës. Parandalimi I këtyre gabimeve në radiologji, në veçanti në neuroradiologji, në një masë të madhe rrit efektivitetin e sistemit të kujdesit shëndetësor, pasi zvoglan mortalitetin, morbiditetin, kohëzgjatjen e qëndrimit në spital dhe koston shtesë të kujdesit shëndetësor. Një qëllim I rëndësishëm I studimit të gabimeve në neuroradiologji është krijimi I proceseve që synojnë zvoglimin ose parandalimin e shfaqjes së gabimeve dhe minimizon shkallën e dëmeve pasuese. Variacionet anatomike si dhe subjektiviteti gjithmonë do të çojnë në disa gabime në praktikë dhe një shkallë mbetur e gabimeve do ekzistojë gjithmonë, pra është e pamundur të parandalohen të gjitha. Ju falenderoj. Ftoj Jeton Shatrin. Doktor Ilir, faleminderit shumë për këtë prezantim të shkëlqyeshëm, me të vërtetë një tematikë e qelluar e kohës, e cila është e rëndësishme të preket goxha shpesh mendoj. Faleminderit shumë. Pyetjet apo komentet eventuale po I lëm në fund, ashtu se vazhdojmë me prezantuesin në radhën Dr. Jeton Shatrin. Angiografia e rezonancës magnetike tridimensionale e rrethit të Willisit, ndryshimet anatomike në popullatën, a jemi mirë këtu? Po, në popullatën e përgjithshme të Kosovës. Jeton, të lutem brenda 10 minutave, nëse mundesh më shpejt, po mirë. Atëherë do të përpiqem nëse lidhet për mëna kohë saktuar. Atëherë do të flas diçka lidhje me studimin të cilin e kemi realizuar për variacionet anatomike të popullatës së Kosovës me rezonancë magnetike. Edhe pse përbën rreth 2% të peshës trupore, truri është një nga sistemet metabolike më aktive të trupit njerëzit dhe si I tillë është shumë I ndihshëm ndaj mungesës së oksigjenit. Duke qenë një organ shumë I vaskularizuar, shfrytëzon rreth 20% të qarkullimit përgjithshëm të gjakut. Këto materi ushqyese I vinë përmes arterieve karotide të majtët të djathtë dhe sistemit vertebro-bazilar, të cilat anastomozohen në bazën e trurit duke formuar circulus arteriosus cerebri. Diku në shekullin 14 ishte kirurgu Thomas Willis, I cili bëri një studim të tij, një përshkrim në librin e tij Cerebri Anatomia, rreth kësaj anastomoze dhe rëndësisë së tij për qarkullimin e gjakut. Është I përbërë si circulus arteriosus cerebri nga arteriet karotide, provoj me një mouse, të cilat me japin arterien karotis, arteriet cerebri anterior, me arterien communicans anterior, arteria communicans posterior, të cilat bashkohen me arteria cerebri posterior që është degë I sistemit vertebro-bazilar. Dhe në këtë mënyrë vjen deri te formimi I këtij qarku, këtij cirkulusi të mbyllur I cili mundson qarkullimin dhe vaskularizimin e kompleturit. Rëndësia e këtij qëndron atëve sepse vepron si një mekanizëm kompensator në rast të qarkullimit të vështirësuar, në rast të një stenoze, të një shtypje ose mos funksionimit të ndonjëri prej arterieve. Prandaj gjaku do të vinte prej anës tjetër. Në këtë rast, nëse kemi një bllokim të arteries karotis interne të anës së majtë ose të anës djathtë, atëherë gjaku nga ana tjetër përmes anastomozës do vinte dhe vaskularizonte pjesën e arteries së okluzuar ose arteries stenotike. Arteriet në përgjithësi ndryshojnë për nga dimensionet. Mund të jenë të 2 fishuara, mund të jenë të 3 fishuara, apo edhe mund të mungojnë fare. Prandaj vije deri tek
përcaktimi ose paraqitja e variacioneve, të cilat janë të përcaktuara gjenetikisht, zhvillohen dhe përzistojnë edhe në moshat e mëdhenshme gjatë të rjetës. Ndahen në këtë rast, pasi kemë flasim për variacionet e cirkullus arteriozus cerebri, ndahen në variacionet të pjesës së përparme dhe të pjesës së pasme. Këto është paraqit me mënyrë skematike variacionet e pjesës së përparme të cirkullus arteriozus cerebri, do thotë duke janë 10 tipe ose 10 grupe, dhe janë shënjuar me shkronja për u talluar për variacionet të pjesës pasme. Këtë rast, tek rasti B kemi të bëjmë me dyfishim ose kemi prezent 2 arterje komunikans anterior, ose të rasti C kemi 3 arterje cerebri anterior post komunikans. Rasti tjetër kemi kur 2 arterje cerebri anterior bashkohen në një segment shkurtër, rasti tjetër kur një segment më i gjatë i bashkimit tyre, domethënë kemi kështu mos humbi si marko shumë. Njëjtë kemi edhe në pjesën e pasme, do të thotë çka paraqet pjesa e pasme e cirkullus arteriozus cerebri është arteria komunikans posterior edhe arteria cerebri posterior. Pavarësisht që komunikans posterior është degë arteris karotis interna, ndërsa arteria cerebri posterior është degë e sistemit vertebro-bazillar. Edhe këtu kemi variacione të ndryshme, varësisht mungon njëra është më ullë se tjetra, ose mungojnë të dyjat, siç është edhe ky tipi i E. Në studim janë përfshirë 513 të ekzaminuar, pa manifestime klinike apo pa sëmundje në sistemin vaskular të gjakut. Është realizuar urtimi në qendrën klinike universitare përkatësisht në shërbimin e radiologjisë përmes rezonancës magnetike, janë përcaktuar kriteret e përfshirjes, se cilët pacienta do të përfshihen në ekzaminim, gjitha grup mosha të dy gjinit, pa dallim territori dhe pa dallim pakicësisë etnike. Gjithashtu edhe kriteret përjashtuese për me i minimizu ose me i largu në problemet që mund ta shkaktojnë gjatë matjes së arterjeve, gjatë ekzaminimit të variacioneve ndryshme. Ata që kanë pas aneurizmë ose kanë pas probleme në qarkullimin e gjakut, përveç në enët qarkullimit të gjakut, janë larguar për ekzaminimin dhe nuk i përfshihen në ekzaminim. Studimet e mëhershme janë bazuar kryesisht në diseksion, edhe të marrë parasysh që diseksioni nuk kupton një numër të vogël të pacientëve, prandaj edhe rezultatet e tyre nuk ishin gjithë përfshirëse, duke bazuar në numrin e të ekzaminuarve. Kohëve të fundit me zhvillimin e avshëm të teknologjisë, përkatësisht të metodave digjitale, angioCT-s, DSA-s, këtë rast edhe angio-MRI-s, mundësuan që hulumtuesit të vlerësojnë variacionet e mundshme në njerëz të gjallë dhe përrjedhojnë përfshirjen e numrit më të madh të ekzaminuarve në rezultat më të saktë. Do thotë, edhe pse në të gjitha këto raste kemi të bëjmë me pamjen e qarkut villisit, qoftë me diseksion, me DSA, me angioCT, mirë po edhe MRI-ja është ajo i cili vizualizon, pothuajse në pamje të ngjashme. Mirë po, e rëndësishme e kësaj në është, sepse kjo bazohet aplikohet tek personat e gjallë, nuk ka efekte anësore, nuk ka rrezatim ionizues që përdoret, është jo invazive dhe është më aplikueshme tek secili prej të ekzaminuarve. Përdor teknikën 3D TOF, e cila punon bazuar në lëvizjen e gjakut në enë duke diferencuar prej strukturës statike të organizmit, që këtë rast është truni, prandaj vizualizohet vetëm pjesa që është e lëvizshme në këtë rast gjaku përgjatë enëve. Angiografia me rezonancë magnetike, sikurse angiografitë konvencionale kanë një besueshmëri të madhe sa i përket vizualizimit të arterjeve, dikun për arterien cerebri anterior dhe cerebri posterior me 100%, ndërsa ato që kanë më pak besueshmëri është për arteriet komunikanse anterior dhe posterior. Kalojmë tek rezultatet. Këtu kemi paraqitur një tabele me përmbledhjen e të gjithë të ekzaminuarve, është numri prej 513 pacientëve, ndamë në meshkuj dhe femra, të cilët kanë qarkun arterial të kompletuar dhe nuk e kanë të kompletuar. Nga kjo që shohim është se 23.4% të gjithë ekzaminuarve e kanë komplet cirkullus arteriozus cerebri, ndërsa pjesa tjetër i përket cirkullus arteriozus cerebri të pa kompletuar. Nëse bëjmë një krahasim edhe me ulëmtimet mëhershme që janë kryer ose me ulëmtimet e autorëve të tjerë të vendeve të tjera, atëherë edhe studimi ynë dhe rezultatet e studimit ton janë të paraforta, janë të ngjashme me rezultatet e autorëve të tjerë. Ndoshta e shihni që këtu kemi të bëjmë me vlera më të larta, mirë po e shihni që metodë teknike e realizimit është diseksioni, jo rezonanca magnetike sikurse tek rasti jon. Gjithashtu është bën një analizim edhe një studimi i hollësishëm me secilit prej tipeve të arterieve ose secilit prej tipeve të variacioneve të pjesës përparme me përqindje adekuate. Në këtë rast kemi të bëjmë me variacionet e pjesës përparme, të gjitha tipet, numri i pacientave që kanë pas këtë lloj ekzaminim, këtë lloj variacioni dhe përqindja tyne. Atëherë shohim që
prej A deri në F, kemi të bëjmë me qark arterial të kompletuar. Prandaj shuma të gjitha këtyra, mbledhja të gjitha këtyra na jep një rezultat diku 77% e gjithë të ekzaminuarve kanë cirkulus arteriozës cerebri përkatësisht pjesën e përparme të kompletuar. Nëse gjithashtu e bëjmë një krahasim me ekzaminimet me punime tjera, atëherë shohim që edhe punimi jonë nuk është larg, edhe variacionet e pjesës përparme të vendit tonë nuk janë larg hulumtimet tjera. Është bëndamja, shpërndamja e këtyre variacioneve në mes të meshkujve dhe femrave. Nga kjo po shohim që variacione më të shpeshta ka të meshkujt krahasim me variacionet e femrave. Nuk po nala në secilin prej tipave, do të mos t'ju marr edhe kohë dhe mos ju ngatroj. Kalojmë tek pjesa e variacionet pjesës pasme. Edhe këtu është bërë një paraqitje skematike e këtyne arterieve formuese ose pjesë përbamëse të cirkulus arteriozës cerebri. Dhe si përfundim është pjesa e pasme e kompletuar është 27.65. Qa në kuptojmë e këto, kur kemi të bëjmë me 2 komunikans posterior edhe me 2 cerebri posterior përkatësisht segmenti prekomunikalis ose segmenti i parë. Të thotë A, B dhe C, paraqesin këto 3 variante të kompletuara. Dërsa pjesa tjetër është pjesa pa kompletuar, karakteristike kësaj është tipi E. Nëse shohim këtu çka paraqet tipi E, atëherë kemi të bëjmë me mungesë të 2 arterieve komunikans posterior, që është një variacion shumë i rrezikshëm në aspektin edhe klinik edhe funksional, sepse kemi një mungesë të komunikimit mes pjesës së përparme me pjesën e pasme. Do thotë nuk kemi anastomozën, është ndërprerje anastomozën në këtë rast mes arteriës karotis interna e shihni me arterien me sistemin vertebrobazalar nga pjesa e pasme. Edhe këtu është bërë paraqitja në të dy gjinit tek femrat dhe tek meshkujt, edhe shohim që numri më i madh i variacioneve të pjesës së pasme i përket femrave. Këtu do të pak më të zume janë sa i përket gjinisë femrore. Nëse kishim bërë një krahasim ose një përmbledhje të asaj me të autorëve të tjerë, shohim se studimi në krahasim me autorët e tjerë qëndron pavarësisht ngjajshëm, tipi E të gjithë ishte i pranishëm si tip më variantën më të madh, pjesa përparme e kompletuar dhe 77, ndërsa për metodë dhe numër të ekzaminimeve pavarësisht kemi numër të parafort. Atëherë si konkluzion, cirkulus arteriozës cerebri i kompletuar paraqitet në 23.4% të numrit të përgjithshëm të ekzaminuarve, ndërsa ndoshta më herët gjatë studimeve kemi hasur në libra që diku 50% e numrit të përgjithshëm kanë të kompletuar cirkulus villis. Sipas hulumtimit del që është më pak se 50%, do thotë është 23.4% e krejt popullatës, po shihim në numrin të ekzaminuarve jo të krejt popullatës. Dhe tek femrat paraqitet me 25.08 në raport me mashkujt që është më pak i kompletuar. Do thotë te femrat më i kompletuar cirkulus arteriozës se sa tek meshkujt. Të pjesës së pasme janë më të shpeshta se sa të pjesës së përparme. Tek femrat numri më i madh i variacioneve paraqitet në pjesën e pasme në krahasim me meshkujt që është në pjesën e përparme. Dhe si variant më i shpeshtë, si variacion më i shpeshtë është mungesa e komunikansëve, qoftë komunikans anterior apo dhe komunikans posterior. Çka bëjmë me këtë punim? Domethënë ky punim ka krijuar një bazë të mirë të dhanave për variacionet anatomo-morfologjike të cirkulus arteriozës cerebri për popullatën e Kosovës. Gjithashtu këto dy rezultate do të shërbehen edhe për hulumtimet të mëtejme, për përcaktimin e predispozitave për sëmundje të ndryshme në origjinë vaskulare. Njohja anatomisë të cirkulus arteriozës cerebri, variacioneve të arterieve formuese të tij, kanë një rëndësi të veçantë të ndërhyrjeve të vaskulare, veçanërisht tek ato në neurokirurgji dhe në radiologjinë intervente. Faleminderit. Atëherë për pyetje po mbetet avona, po. Atëherë faleminderit shumë për prezantimin e shkëlqyer, për pyetjet po i lëm për fund. Jo, në fund. Problemi është që hoteli, domethënë ka orarin e vet, nuk kemi ftoj për marrë fjalën Uran Halimi, doktor Uran Halimi. Ekzaminimi oral klinik të nxënësve të shkollës mesme.
Punimin të cilën do ta prezantoj sot është në kuadër të ekzaminive sistemike të fëmijëve. Gjithsesi, domethënë tema ime ka të bëjë me ekzaminimit e klasëve të dyta në tërë komunën e Shtimës. Pra, ka të bëjë me fshatin edhe qytetin, mirë, po nuk ka ndonjëfar diferencë mes meshkujve apo femrave. Këtu domethënë kena pas për qëllim për me gjetë gjithçka që shihet në hapësirën e gojës, duke filluar prej karrieseve, problemeve domethënë me gjuhë, me tonzill, foqe ose problemeve me qelë. Çdo gjë që kena evidentu. Këto do të gjithashtu do të më theksu se tema është deskriptive ose është përshkruese, domethënë çdo gjë që kena hos e kena përshkruar. Sa i përket domethënë organizatës botërore të shëndetësisë, smundjet me të hapura në botë dihet se janë karriese, edhe Kosova si një vend i cili është në zhvillim ose në tranzicion e ka këtë problemin ndër më të madh. Kjo domethënë përfshihet dikon mosha 10 deri në 12 vjeçore, është prej 90 deri në 95. Arsyet më të shpeshta që quhen prishje dhëmbëve janë multifaktoriale, higjiena e dobët, mos kujdesi, ushqimet e ëmbla, shprehit, bakteriet e shumë arsye tjera. Qëllimi kryesor i këtij punimi është të kemi të dhëna të sakta nga ekzamenimet klinike se sa përqendë e dhëmbëve janë të prishur tek nxënësve klasëve të dyta në komunën e Shtimës. Si është gjendja e përgjithshme orale dhe a ka ndonjë anomali tjetër në hapësirën e gojës ose çrregullime sistemike të cilat lidhen domethënë me kavitetin oral. Të motën njohuritë e nxënësve për shëndetin dhe higjienën orale, të tregon dhe demonstron në mënyrë praktike dhe teknike mënyrat e pacimit të dhëmbëve tek ta nxënës të cilat përfshihen në hulumtim. Të fitohen njohuri të reja mbi shëndetin oral dhe ushqimet të cilat kontribuojnë ose dëmtojnë domethënë shëndetin oral. Hulumtimi është bërë në periudhën kohore mars-qershor 2019 në të gjitha shkollat fillore të komunës Shtimës me nxënësit të klasëve të dyta, ku gjithsej në hulumtim janë përfshirë 21 klasë, gjithsej janë ekzamenuar 384 nxënës, ose sa i përket numrit ose dhëmbëve të përhershëm janë 1536 volar. Ekzaminimi është kryer në klasë kur për secilin fëmijë janë bërë kartelat e veçanta. Përveç kësaj edhe fëmijëve është demonstruar teknika të rregullta të pastrimit. Sa i përket domethënë rezultateve, këto i kena se mungesë dhëmbëve kanë pas 2.76%, dhëmbë të paprekur ose intakt në 62, dhëmbë karriesën 31 dhe dhëmbë mbushje në 2.77. Nga kjo mund të vinë në përfundim se prezenca ose e prishjes dhëmbëve është 31%, ndërsa shërimi i tyre është 2%. Domethënë nëse e krahasojmë se sa përqind e dhëmbëve janë të smurë dhe sa janë të shëndoshur dhe sa janë të trajtuar, këto është një diskrepancë mjaft e madhe. Dhëmbët të nxjerrën 0.31%, ndërsa anomali tjera janë 32 raste ose gjithsej 8.3%. Sa i përket domethënë konkluzioneve sipas të dhënave gjatë ekzaminive të fëmijëve në moshën shkollore në komunat, domethënë është kjo krahasim me Pej, Deçan dhe Skenderaj të bërë nga profesori universitar Agem Begzati, vim në konstatim se frekuenca e lartë e karriesës do më shumë deri në 90% tek mosha deri në 12 vjeçore, ndërsa sipas Jackson, karriesa tek molarët e parë të përhershëm deri në moshën 12 vjeçore është 80%. Kjo njëherë të kallzon raportin mes vendit tonë dhe vendeve të tjera. Këto ishin disa foto të cilat e kena vënë gjatë ekzaminimeve, këto është lingua gjeografika ose është ndyshe njihet si lloj i hartës në gjuhë. Këto i kena një tonzillet kronik të cilat janë hostë fëmijët, edhe këto i kena anomalitë dhëmbëve ose strukturave të forta të gojës. Në foto domethënë mundi me po mënyrën ose procedurën që ka shkuar ekzaminimi është bërë në klasë për çdo fëmijë janë kriju kartelat e veçanta dhe gjithashtu është demonstruar në mënyrë praktike edhe nga ana e fëmijëve, mirë po edhe nga ana e instruktorit, që në këtë rast kam qenë unë. Ke qenë i shkëlqyer nga më i mirë. Faleminderit shumë për prezantim, atëherë ftoj prezantuesin tjetër, Dr. Naim Fonaj. Tash po mungon e Express. Una, po. Naim Fonaj. Të nderuar panelist, ju përshëndes, më vjen mirë që kam rastin që para jush ta prezantoj një projekt, i cili është njëkohësisht projekt intervenues dhe shkencor, i cili është duke realizuar në fushën e shëndetit përmes internetit, në shëndetin mendor në Kosovë.
duhet të potencoj se zbatimi i ndërhyrjeve të reja shëndetësore është problem kudo, veçanërisht në vendet në zhvillim të sipër, por në këtë dekadat e fundit është duke u dhënë një sasi e madhe kohe dhe të holla janë vënë në zhvillim për testimin dhe zbatimin e ndërhyrjeve shëndetit përmes internetit, të cilët janë shumë të rëndësishme. Kështu që shumë programe kompjuterike për depresionin dhe çrregullimin e tjerave, të cilët zakonisht mësojnë parimet e terapisë kognitive dhe të sjelljes, janë të bazuar në evidenca dhe mund të funksionojnë mirë për shumë njerëz, saqë ka çuar deri te krijimi i udhëzuesve, siç është udhëzuesi i Asociacionit Amerikan të Psikologëve për terapinë në internet. Disa nga studimet tregojnë se terapia në internet mund të jetë po aq efektive sa ajo ball për ball. Ka shumë të dhëna premtuese që sugjerojnë se teknologjia mund të shfrytëzohet me dobi tek pacientët. Po ashtu, ekspertët theksojnë se teknologjia digjitale ka potencial për me përmirësu qasjen në kujdesin për shtrëngullimet mendore, po ashtu mund të mundësoj përdorim më efikas të burimeve të kujdesit shëndetësor përmes zgjidhjeve të zgjuara të teknologjisë së informacionit, një integrim i trajtimit të internet terapisë kognitive behaviorale në shërbimet shëndetësore kombëtare është tani në agjendën e Bashkimit Evropian. Shëndeti mendor në Kosovë është konsideruar si histori suksesi, sepse reforma ka sjellur ndërtimin e një shëndeti mendor të bazuar në komunitet, i cili u përmbahet parimeve moderne të zhvillimit në këtë fushë, por megjithatë kemi edhe mjaft vështirësi në zhvillimin e këtij shërbimi të internetit, siç është mungesa stafit në përpjestim me standardet, shëndeti mendor për fëmijë dhe adoleshentë i pazhvilluar, mungesa trajtimit, si dhe disponueshmëria e paktë e profesionistëve në fushën psikoterapeutike. Po ashtu kemi mungesë dhe të strategjive për promovim dhe parandalim në shëndetin mendor, si dhe mungesën besoj edhe në sistemin tjetër shëndetësor që ka të bëjë me informacionin, evidencat dhe hulumtimet. Implementali është një ndërhyrje e re në shëndetin mendor, ku Qendra e Shëndetit Mendor në Prizren është bashkuar një konsorcium ndërkombëtar të quajtur Implemental, i cili është një projekt i financuar nga Komisioni Evropian në kuadër të grantit shkencor Horizon 2020, e cila ka për qëllim i zhvillu, zbatu dhe vlerësu strategji të zbatimit për ndërhyrjet terapisë kognitive behaviorale për depresionin në shërbimet e shëndetit mendor në Kosovë dhe kjo shënon ndërhyrjen e parë në këtij lloji. Kemi shikuar për kontekstin e Kosovës, kemi shikuar se sa është përdorimi i internetit në Kosovë dhe kemi gjetur se 80.7% e njerëzve e përdorin internetin. Po ashtu kemi parë se nevoja për psikolog, psikiatër në një studim ka qenë, domethënë, e lartë, 51.7% deklaruan ndoshta dhe 30.3% kanë raportuar se patjetër kanë nevojë për shërbime të tilla, ndërsa pranimi i psikoterapisë përmes internetit në këtë studim ka qenë nga 35.5% deri në 50% definitivisht. Po ashtu kemi shikuar se edhe profesionistët e shëndetit mendor, duke qenë se është një ndërhyrje e re se si e presin ata, dhe kemi gjetur se pavarësisht se dijet e tyre janë të kufizuara, ata e shohin si të dobishëm në trajtimin e pacientëve tanë. Kështu që ky projekt ka filluar dhe është duke u zbatuar në qendrat e shëndetit mendor në Prizren, Prishtinë, Gjilan dhe Mitrovic. Mjeti I Fight Depression, i cili është një mjet online edhe i cili është edhe webfaqe, po edhe mjet psikoterapeutik, tashmë është duke implementuar në këto 4 qendra të shëndetit mendor në Kosovë. Por megjithatë i kemi sfidat, si çdo zhvillim i ri, si çdo ndërhyrje e re, ku për shembull sfida kemi mungesë të kompjuterëve në shtëpi, edhe pse ky program mund të shfrytëzohet edhe nga smartphone, po ashtu kemi edhe frikë nga keqpërdorimi i dhënave personale. Pastaj kemi mosbesimin si ndërhyrje dobishëm kundrejt mënyrës tradicionale të trajtimit biologjik, stigmën për ta marrë edhe këtë trajtim, mungesën e kohës e të tjera. Për gjithë ata që ju intereson më tepër, e kemi një fletush, mund ta marrin në dalje. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Faleminderit shumë, Dr. Naim Fanaj. Ftoj prezentuesin e radhës profesor Rami Iftari, lokalizimi dhe karakteristika scintigrafike të metastazave të qirit në eshtra. Ju lutem që mbrana, po, kjo Gentiana.
Gjentiana Vlaca. Gjentiana, të lutem, rëna 10 minutash, na prezenton punimin. Faleminderit. Mirë. Atëherë me lejoni t'ju prezentoj studimin ton me titullin Lokalizimi dhe karakteristika sintigrafike të metastazave të gjirit në Eshtra. Epidemiologjia e kancerit të gjirit. Sipas statistikave të regjistrit të kancerit në vitin 2019, kanceri i gjirit tregon incidencë më të lartë në Australi edhe në Zelandën e Re me 95 raste në 100.000 femra, duke u shoqëruar me shtetet e Evropës perëndimore, ndërsa me një incidencë mesatare në Afrikën e Jugut edhe në Azinë perëndimore, ndërsa incidencë më e ulët është regjistruar në Afrikën qendrore edhe në vendet e Azisë qendrore jugore. Trendi i kancerit të gjirit në botë. Prej vitit 2008 në SBA e deri në vitin 2015, në një interval kohore prej 7 vitësh, 49.000 janë regjistruar 49.380 raste më shumë, ku shkalla e vdekshmërisë për mashkuj cillej 0.3 raste në 100.000 meshkuj dhe 20 raste në 100.000 femra. Dërsa soi përket mortalitetit nga kanceri, kanceri i gjirit vazhdon të jetë në vendin e dytë pas kancerit të mushkrive. Dihet që faktorët të cilët ndikojnë në zhvillimin e kancerit të gjirit janë të shumë, të modifikueshëm dhe të pamodifikueshëm, mirë po dy nga faktorët kyç janë të qenurit femër dhe mosha e vjetër. Ndërsa femrat e reja për femrat e reja paraqet rrezik të lartë, faktor gjenetik, sidomos mutacionet e gjenit BRCA1 dhe BRCA2. Lokalizimi i kancerit të gjirit mund të jetë, domethënë, në cilin do kuadrant të gjirit, mirë po me një shpeshtësi më të madhe në kuadrantin e sipërm lateral në 1/4 e rasteve. Tipet e kancerit të gjirit i ndajmë në invaziv që paraqiten në 70% të rasteve, siç është duktale dhe lobulare, dhe jo invazive që paraqiten në 30% të rasteve, duktale dhe lobulare, pastaj edhe format e tjera si forma e pagetit të inflamuar, mucinoze, medullare dhe tubulare. Klasifikimi i kancerit të gjirit vazhdon të jetë ai sipas klasifikimit TNM, ku forma më e rrezikshme është ajo të katëshe ku tumori invadon edhe indet përreth dhe shoqërohet me metastaza në largësi. Metastazimi i kancerit të gjirit, dihet që kanceri i gjirit ka një afinitet të lartë për të metastazuar në cilën do pjesë të trupit, duke bërë pjesë në mushkni, në tru, në mëlçi, në yjet limfatike e sidomos në kocka. Këtu e kemi paraqitur edhe skematikisht mekanizmin patofiziologjik të metastazave osteoblastike në Eshtra, mirë po për shkak të kohës limitum nuk po jo marrim kohë më këtë pjesë. Qëllimi i punimit, meqense se kanceri i gjirit karakterizohet me një shpeshtësi të madhe të sëmundshmërisë dhe vdekshmërisë dhe për shkak të aftësisë së tij që të metastazojë në Eshtra, njohja e karakteristikave sintigrafike të lezioneve metastatike siç janë vendodhja, karakteri i aktivitetit metabolik, numri na mundson një interpretim më të lehtë edhe për caktimin e prognozës së pacientit. Hulumtimi ynë është i tipit retrospektiv i realizuar në shërbimin klinik të mjekësisë nukleare në Prishtinë për periudhën kohore prill deri në qershor. Në studim janë përfshi një grup prej 90 pacientëve me kancer të gjirit. Imazhet sintigrafike të ishtrave janë realizuar 3 orë pas administrimit të radiofarmakut të MDP, Technetium MDP, në dozë me aktivitet 15 deri në 20 milikiri dhe janë realizuar në pozitën e shtrirë. Rezultatet. Dihet që pjesën më atraktive të çdo studimi e përbëjnë rezultatet. Në grupin ton prej 90 pacientëve, një i takon gjinisë mashkullore dhe 89 raste i takojnë gjinisë femrore.
Këtu e kemi paraqitur edhe në mënyrë grafike trendin e paraqitjes së kancerit të gjirit në varësi prej grup moshave, ku vrehet domethënë që pikën më të lartë e arrin prej në moshën 50 dhe moshat 70 vjeçare, ndërsa moshat e tjera paraqitet ka incidencë më të ulët. Të saj përket të dhënave histopatologjike, në studimin ton kishim të bëjmë me tri format histopatologjike të kancerit të gjirit: karcinomën duktale invazive me 77 raste, karcinoma lobulare invazive me 9 raste edhe karcinoma e përzier. Sa i përket metastazimit në eshtra, prej 90 rasteve, 32 raste ishin të shoqëruara me metastaza dhe të gjitha i takonin gjinisë femërore. Sa i përket raportit mosh dhe metastaza, edhe metastazat ishin të shoqëruar domethënë në moshat ku trendi i paraqitjes së kancerit të gjirit ishte më i lartë, prej moshës 50 deri në moshën 70 vjeçare, ndërsa shoqërimi me metastazat në moshët në grup mosha tjera ishte më i ulët. Frekuenca e metastazimit te karcinoma duktale invazive, edhe pse shihet që është dukshëm më e shpeshta, forma e metastazimit nuk ka qenë edhe aq e shpeshtë në krahasim prej shpeshtësisë së saj, që është 32.4%, pastaj karcinoma lobulare invazive prej 9 raste, 4 raste me metastaza, dhe karcinoma e përzijes që rezultoi tek ne të jetë më agresivja, ku prej 4 rasteve 3 raste ishin me metastaza, përkatësisht 75%. Karakteristikat metabolike të depoziteve sekondare. Depozitet sekondare në eshtra mund të manifestohen si ndryshime osteoblastike, osteolitike ose të përziera. Në studimin ton, prej 32 rasteve me metastaza, 29 raste kishin ndryshime osteoblastike në eshtra, 2 raste me osteolitike edhe 1 rast me të përziera, që bie edhe në kundërshtim me literaturat e huaja, pasi që në studimin ton kemi pasur mbizotrim të aktivitetit osteoblastik e jo osteolitik. Lokalizimi metastazave në kocka, vendi preferum për metastazat në kocka është skeleti qendror, brinja, shtyllët kurrizore edhe eshtrat e pelvikut dhe kafka, ndërsa skeleti periferik ishte më pak i frekuentuar prej metastazave nga kanceri i gjirit. Format e metastazimit mund të janë manifestuar si solitare, 2 vatra metastatike dhe multifore. Multiforme me mbizotrim të ndryshimeve multiforme nga 32 raste, 15 raste ishin me ndryshime multiforme, 12 me solitare dhe një numër i vogël me 2 vatra metastatike. Këtu e kemi paraqitur edhe një scintigrafi ku mund të shohim shpërndarjen multiforme të depoziteve sekondare, sidomos në skeletin qendror. Dërsa këtu e kemi paraqitur një rast, domethënë që është shoqëruar me një numër më të vogël të metastazave në skeletin qendror. Përfundimet, analiza e studimit ton tregon se më tepër se 30% rasteve me kancer gjiri zhvillohen metastaza në eshtra. Më tepër se 90% e lezioneve sekondare në eshtra të kanceri i gjirit janë të karakterit osteoblastik. Lokalizimi më i shpeshtë i depoziteve sekondare në eshtra është në skeletin qendror, unaza, brinjë dhe kockat e pelvikut. Shpërndarja e metastazave në të shumtën e rasteve është në formë të lezioneve multifokale. Ju faleminderit. Mirë, faleminderit shumë për prezantimin e shkëlqyer. Nuk po e shoh doktor Luzimin. Ma vonë, dakord. Atëherë ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen në këtë sesion të paraditës dhe ju uroj një drejtë të mirë.